Jetojmë në do ditë ku arti dhe arsyeja janë të ndërthurura në një pështjellë të tejdukshme të një korace të fortë. Kjo pështjellë e kjo mbulesë duket sikur dëshiron ta mbrojë artin dhe të mos e lejoj arsyen ta braktisë për të prishur këtë marrëdhënie disi të çuditshme. E thënë kështu, figurativisht dhe e letërsuar në një formë të kuptueshme, kam idenë se sot o kur, arti e ka ftuar arsyen si udhërrëfyesen e vet të padukshme. Më pëlqejnë vjeshtë e fshatit tim, kallëdërmave, gjethet flet. Lejleku i vetëm u nis sot fluturim, pendet e bardha hapur mbi det. Sa mall vjeshtë e fshatit tim, hënëza mbrëmjeve dritare stroket. Her buzëqesh, her si një vajtim, je vonë më thot, a i mës të pret. Të bukurat vjeshta në fshatin tim, zëra dashurie sjell era çdo natë. Çdo pikës shiu, një lot, një kujtim. Puthjet e dhëna prehen qiellit lart. Si motivim kryesor në krijimtarinë time artistike është e kaluara ime e larmishme, fëmijëria, familja, etnografia, zakonet, veset e ndryshme, si dhe trashëgimia jonë e begat kulturore. Të gjitha këto detaje, këto janë pjesë të pandalshme, cilat ndikojnë qoftë direkt apo indirekt në krijimtarinë time artistike, qoftë në grafik apo në pikturë. Pra duhet mburemi me këtë histori tonën, me këtë fëmijëri, me këtë të kaluarën tonë, të cilat janë, do thoya, një pasuri jo vetëm e jona si individ, por si pasuri kombëtare. Pra, siç e thash, motivet kryesisht veprat e mia i referohen riorganizimit të përjetimeve të një realiteti, të qasjeve të ndryshme gjatë krijimit të veprës. Dhe me anë të kësaj mundohem që të bëj një lloj ridizajnimi të botës reale të cilën e jetoj. Konkretisht, Burhan Ahmeti po ekspozon deri më tani për publikun një krijimtari që ka filluar me vitet e 2000-ta dhe i përket imazheve që ndahen në 2 grupe figurative. Grupi i parë i takon disa punimeve figurative, ekspresive të lexueshme. Në këtë grup bëjmë pjesë, në përgjithësi, imazhet e litografisë, të cilat përmes domenit, shtëpia dhe ngjësisë tradita, i pallin publiku temën e vendlindjes, e banesës dhe familjes. Në krye të herës, ky grupim na raporton mesazhin jetësor se familja dhe vendlindja janë të shenjta. Mesazh ky i lëm paksa me njanë nga shoqëria sotme globale. Do të vi në fshat, do të kthehem nga larg, do t'i falem kësaj toke, të qej prehje shpirti im. Kokë ullur, fluk thjenu, si ai fëmijë i prap, që falje kërkon për një të hershëm gabim. I lodhur, i dropitur nga kjo rrugë e gjatë. Do trukas në mbrëmje, shtëpi më shtëpi. Do puth çdo gur të rrugicës me balt. Do flas fshehur azi me hënën, sikur t'ishe ti. Ç'do të thot lumi për mua? Ç'do të thot? Kur të dalë dielli, të shoh veten në pasqyrim. Ndoshta mbi të do të më rrjedh i nxehtë një lot, për vitet që shkuan, për atë të bukurën, fëmijërinë. Do të puth çdo pemë, e atë të njomën, lojfate, me duart, sikur të mundje të shkundje borën. Të gjej aty, si dikur në atë kodrën e lartë, me ato lule dele të kthurje kurorën. Do të vi në fshat, do të kthejmë përsëri. Fyllin e bariut të dëgjoj edhe një herë. Të dëgjoj ato gjinkallat në ullim. Ndoshta vërshëllimën e gjetheve tek fryner. Do të këndoj edhe atë këngën për ty, që këndoja me bilbilin me një zë. Do të kërkoj dritares për qark me sy. Por, ti ke ikur, tani nuk je këtu më. Do marrë një sy gjumë, si enda cak.
që nata e zuri me mall e pikëllim. Do pres se si të iki ky dimër i thinjur, plak. Do mbulohem me mjekullën si mburoj për shpirtin tim. Krijimtaria grafike e Burhanit mbështetet në ekzekutimin e teknikave tradicionale dhe nuk janë të rastësishme të gjitha subjektet emocionale që konkretizohen në fletët grafike. Punimet e tij tregojnë se forca emocionale e bukurisë së grafikës tradicionale në bashkëkohësinë tonë kreative nuk ka fund. Madje ajo pasurohet çdo herë kur një artist e merr në konsiderat si krijimtari thelbësore të jetës së tij. Burhan Ahmeti nis të figuratizoj gjithë shka që ndjen dhe mendon, nga zanafilla e fenomeneve jetësore deri te abstrakimi formal emocional. Ai tenton që pjesën reale të njerëzores ta sjellë si imazh metaforik pjesësh të shumta të pakuptimta, ato të vendosura së bashku mbi të zezë apo mbi ngjyra, me një emocion apo fakt, të cilën e zbulon në titull. Ai vë përballë lindjen dhe rilindjen, ëndrrën dhe realen, dialogun dhe monologun, hyrjen dhe daljen, ndodhin dhe marrëdhënien, njeriun dhe shpirtin, banesën dhe traditën, natyrën dhe toket, florën dhe faunën. Së bashku kërkojnë balancën, e cila do të mundësohet me kalimin e viteve, kur vetë artisti do bëj selektimin dhe memorizimin e veprimtarisë së tij. Si frymëzim kryesor në krijimtarinë time artistike, vazhdon që të jetë fëmijëria ime, e kaluara, familja ime, tradita jon e begat kulturore, etnografia, trashëgimia kulturore e kështu me radhë. Gjithashtu shtëpia ka luajtur edhe zë një vend të rëndësishëm në krijimtarinë time artistike. Shtëpia, sidomos shtëpia e vjetër nga ku linda unë, e cila më nuk ekziston fatkeqësisht, si dhe shumë shtëpi tjera të cilat e patën po të njëjtin fat. Është dëshpëruese kjo që e them, pasi që ato shtëpi, ato vendbanime që diku në to kishte shumë jetë, kishte, do të thoja, gjallëri, kishte dritë, kishte shumë dritë dhe dashuri. Tani më fatkeqësisht nuk i shohim ato, por janë ato kujtimet tona, të cilat na i rikujtojnë ato momente, dhe janë këto vepra arti të cilat përmes motiveve të atëhershme mundohemi që t'i nxjerrim në pa, t'i nxjerrim në dritë ato momente, ato objekte, ato shtëpi, ato detaje, cilat gjatë gjithë jetës do të na shoqërojnë për të mirë, do të na frymëzojnë që sado kudo që ta shijojmë çdo moment të jetës ashtu si duhet. Pra, për krijuesin figurativ, këto detaje konkretisht edhe në krijimtarinë time artistike kanë qenë, si me thënë, një leitmotiv i pandashëm im, pasi që më kanë shoqëruar gjatë gjithë kohës, qoftë në
pikturë, qoftë në grafik, në vizatime kështu me radhë. Janë këto detaje të cilat gjatë gjithë kohës më japin shumë energji, më japin një forcë, e cila forcë transferohet në një art ku detajet kryesore apo elementet kryesore janë më konkretisht nga ai motiv. Shtëpi e prindërve. Në shtëpinë e prindërve kthehem përsëri. Sot nuk jam e vogël, por nën me 2 fëmijë. Te dera rri e pres, por nuk ma hap njeri. Hapa nuk dëgjohen, brenda është qetësi. Zëra që nga larg sjell kjo natë me erë, ikën edhe prindërit bashk me të tjerë. Në emigracion më iku e gjithë shtëpia, ikën ditët tona qanë larg fëmiria. Shtëpi e vjetër, dikur zjarri ngrohtë. Sot i ngjan kështjellës me mure të ftohtë. Ky është emigrimi, s'mundemi t'i bëjmë ballë. Qajmë si jetimi, por me prindër gjallë. Artin modern ne si krijues figurativ duhet ta shohim në një kontekst pak më të gjerë. Pra, qoftë historik apo shoqëror apo filozofik, dhe duke hedhur poshtë kuptohet atë dëshpërimin apo nihilizmin që po shkojnë këtë epokë. Duam apo s'duam, ne sot si krijues jemi të ndikuar nga jeta e larmishme të cilën po jetojmë, nga ajo kulturore, po ashtu edhe nga teknologjia e cila kohëve të fundit ka marrë një hof shumë të madh, thashtu edhe në artin figurativ. Arti i sotit është një kombinim dinamik, do të thoja, i koncepteve, i materialeve, metodave dhe subjekteve që vazhdojnë sfidën e kufive që zhvilloi dikur në shekullin e 20 apo në fillim të shekullit 21. Pra, këtë traditë tonë të pasur kulturore dhe këtë histori të begatë duhet ta ruajmë me një fanatizëm dhe ta kultivojmë akoma më shumë përmes artit figurativ, përmes poezisë apo përmes mënyrave tjera më të mira të mundshme. Pra, vetëm në këtë mënyrë mund ta ringjallim atë të kaluar të pasur edhe ta shpalosim jo vetëm këtu në këto vende ku jetojmë trojet tona, por edhe më gjerë, që tregojmë botës se jemi një popull i lashtë dhe kemi goxha shumë për t'ju treguar.